Kam vite që nuk flej gjumë. Meta, popullin do ta ngre edhe një herë. Rama qen bir qeni. Presidenti Lir Meta ka paralajmëruar se do ta ngre edhe një herë popullin shqiptar, por kjo do të ndodhë sipas tij në kohën e dur. Ai ka thënë, mos po e provokoni popullin shqiptar, i ngre unë dhe vetëm një herë do t'i ngre atëherë kur duhet. Atë ditë që do të jetë dita e fundit, e kam me shpirtun, me strategji. Kam vite që s'flej gjumë. Tani po vjen momenti final dhe askush nuk mund t'i thojë nesër presidentit se nuk na tha. Ku shpreh Meta? Këtu institucionet kanë rënë, shteti është kapur dhe është koha të ngrihet populli. Çdo gjë në kohën e dur, është betejë e parë që fillon rivendosja e rendit kushtetues në Shqipëri, theksoi kreu i shtetit. Më tej presidenti nuk kurseu akuzat e ashpra ndaj kryeministrit. Ai e konsideroi ato të marr peng për 20 vitesh nga një grup kundër interesave të Shqipërisë, gjë që e dëshmoi edhe me vendimin e dieshëm në kuvent të kodit zgjedhor. Ndonse aleatët perëndimor i bën thirrje për konsensus dhe respektimin e marrëveshjes së 5 qershorit. Ç'kërkon Ilir Meta të bëhet mbret apo të bjerë dëshmor? Këtë deklaratë të kryeministrit Edi Rama, dje në parlament, Ilir Meta e shikon si mesazh kërcënues nga kreu i qeverisë, ndërsa gjen dhe kush shihet pas. Është një kërcënim që ai e bën për llogaritë e armiqve të Shqipërisë që janë të shqetësuar se po u aprish, çmontoi të gjitha planet nga kapja totale e reformës në drejtësi nga lojrat me kufit e Kosovës. Këtu ka një pengesë që do ta ketë deri në fund. E kam për kënaqësi të bie dëshmor, tha Meta. I irrituar presidenti e cilësoi kryeministrin që e mbir qeni. Një lua nuk tremet nga një lepur. Lepur i është zënë në çark dhe është marr peng. Dele thotë jam krenar për baban tim. Për çfarë është krenar ai? Që kristaqi ka varur havzinelën? Pse, çfarë kishte të atin ai? Që e mbir qeni? Ai është një këlysh bloku që ka të bëjë me një president nga skrapari e para. E dyta ta dëgjoj ai dhe shqiptarët, po i them sot, mos guxo të provokosh trazira në Shqipëri siç ke bërë për këto vite për llogaritë të Sorosit dhe për llogaritë të miqve të tu serb. Nuk ke të bësh me Ilir Metën, por me 10 milion shqiptar, prandaj nuk del në studio ai. Çuni kristaqit që u thot shqiptarëve në parlament që jam krenar për baban tim. Pse partizane kishte babain ai? Babai i tij ishte 10 vjeç kur mbaroi lufta. Ishte përgjigja e Metës për deklaratat e Edi Ramës. I pyetur nëse duhet jetë lider i opozitës, kreu i shtetit thotë se sot është lider i Shqipërisë për të rikthyer vendin në shinat kushtetuese. Nuk më interesojnë partitë, është dhjetë fishuar populli 2 marsit. Zdal dot në rrugë se njerëzit më thonë shpërndaje parlamentin. Unë jam lideri i Shqipërisë sot. Mua më qelloi kjo detyrë, tha Meta.